Malkte, ato nuk janë pa shkollë. Jo, po ato e njerëz të zhveshur nga çdo integritet moral. Akti i tyre është më i rëndi në historinë e gjyqësorit shqiptar dhe në historinë e jurisprudences. Atëherë, a mundet Sali Berisha të pranoj një akt të tillë që është shprehje direkte e një puçi grushti shteti, brenda shtetit nga Edi Rama dhe veglat e ti. Shkojmë në parlament. Në parlament. Parlamenti nuk jam kur që të mos votoj për heqje imuniteti. Të votoj, gjithmonë, nuk jam. S'kam qenë asnjëherë. Nuk kam bllokuar kur heqje imuniteti. Por, dosjet duhet i marrësh, se ti je institucion, duhet të respektohesh, duhet të vinë dosjet, duhet të vinë faktet. Në çdo rast tjetër kanë ardhur dosje nga 300 deri në 1800 faqe. Dokumenti për Sali Berishën kishte 7 faqe. Iku kjo. Tani, unë shkoha me qëllim e fol aty. Ne ishim në mosbindje civile, por unë isha i vendosur të flisja. Të flisja pikërisht këto do thoja, qa do thoja, këto do thoja, që kam thonë këtu po. Qa ndodhi aty? I them unë asaj lindës parlamentit, i them, ti kim garda, a mund të flisja unë i rrethur nga 40 gardistë të kuqë? Më thoni ju mund, a mund të flasë deputetin në atë situatë? Dhe unë i them, largo, gardistët që të flasë, do flisja. Do flisja, jo për ata, do flisja për qytetarë. Kolegët e mi, kërkuar të largohet garda që unë të marrë fjale. Ajo, sa me largojnë dhe me njerë kalojnë votim. Prit, ajo kishte një detyrim tjetër. Të lexohet dhe raportin. A ka ndodhur historinë e botës të hiqet imuniteti pa u lexuar raporti? Sepse hiqet, kjo ndodhë vetëm në parlamentin e Edi Ramës, kur kundë në botë. Ndaj dhe në këtë moçal, pa ligjshmërie, unë kam bërë çdo përpjekje që mund të bëjë një politikan që e donë ligjin dhe kushtetutën për t'i mbrojtur ato. Kjo është përgjigja ime për të gjithë